diçka yulli që mos harroj se. Jemi jo këtu. Një fjalë kam vetëm. Në fushatën e fundit Martinej ka qenë shumë i përfshirë në mbështetjet e opozitës në qarkun e Lezhës dhe ka qenë shumë i rëndësishëm për mandatin e katërt, ka qenë duke atij e ka rrezikuar një mandat LSI-a dhe është futur Martinej me njerëzit e vet, me grupin e vet dhe i ka çuar fitoren opozitës. Në mandatin e katërt në mos gabojmë qarku. Dhe tha dhe dervishe për një në qarkun financonte partinë të flamurit këtu. A jo, vetëm që ka financuar, sa ai nuk e ka fshehur, a kjo dije, kjo është një gjë që dije, ai e bënte haptazje, po ai nuk financonte vetëm opozitën, ai kishte blerë dhe zyrtarët e qeverisë. Tani me që jemi te me që jemi te kjo pikë. Ne themi është kthyer Martina është kthyer në një telenovel. Në fakt ju përgjithsisht keni qenë shumë saktë në informacionin tuaj për këtë problem. Them drejtën. Unë kam ndjekur të gjitha përveç në studion time. Ka kaluar kohë tani dhe ai nuk është më. Po nga data 9 ç'është konkluzioni juaj shkurt për këtë gjë? Ç'është konkluzioni po të dhënat nga momenti që ai humbi kontaktet me botën reale dhe deri sot të çojnë në përfundimin Gjervis Martina, një personazh shumë i rëndësishëm. Unë e kam cilësuar tash sepse e kam ndjekur karrierën e tij, kam ndjekur bëmat e tij, kam ndjekur biznesin e tij. Është një personazh i cili nuk erdhi nga bota e krimit. E ishte një personazh që erdhi nga bota e biznesit, edhe ju fut krimin. Ai bëri një revolucion në botën e krimit në Shqipëri. Dekada që ne kaluam, është dekada që ka shënuar ai. Ai bëri një miksim mes biznesit, lidhjeve politike, lidhjeve me administratën, dhe me agjencitë e zbatimit ligjit dhe krimin organizuar. Pra, ai në Shqipëri ka bërë revolucion. Ai për herë të parë, unë nuk kam parë rast tjetër, por si në rastin e atij, ku Martini Tuati ka bërë revolucion. Këtë. Sepse bizneset që kishte ai, ja lejonin këtë gjë. Ai kontrollonte lojrat e fatit. 1.6 në thonë mua. Jo 1.6, ka qenë shumë tepër. Se ai punonte me nitë sekondare. Ai nuk punonte me studim të PNUD-it në Shqipëri, xhiro e lojrave të fatit është rreth 6 milionë euro në vit. Po xhiro, po është tjetër gjë, xhiro tjetër gjë. Jo, po tregoj se për çfarë tregu po flasim. Atëre, atëre. Kur flasim për lojrat e fatit, flasim për kazino, do nuk flasim për gjithçka, gjithçka. Vetëm për baset. Dhe baset janë ajo ato një pjesë kanë qenë baset janë pjesa ilegale dhe pak fitim janë shumë po sigurisht. Kompania se nuk ka pasi kompani, por ka pasi disa kompani. Kompanit e Vis Martina gjithmonë punonin me NIP sekondar. Pra ishte dikush tjetër. Qartë, qartë. Që kishte primarin dhe ky ishte gjithmonë ka qenë sekondari. NIP ti këtë. Po kshu ja. Gjithmonë. Po kshu ndaj. Shiko, ky ka punuar me NIP sekondar. Licencën e merrte dikush dhe pastaj që pagonte shifrën e parave në duke patur pjesën e shiko, po t'jap një shifër. Po t'jap një shifër. Para se të mbylleshin kompaninë lojrat e fatit në vitin 2018. Unë kam bërë emision edhe për atë kur bë operacioni fundi marrëzis, me besoj më mendën ton, titulli i emisionit tim atë në xhungël ka qenë marrëzia e fundit. Dhe rezultoi fiks më ta më marrëzim. Unë e kam cilësuar në atë kohë që po thjesht po ndryshon kontrolli i lojrave të fatit. Sa po ke ishur ikur? Po D-ja erdhi po se operacioni i parë që ka bërë qeveria e majt, ka qenë operacioni i lojrave të fatit. Po kujtohet më po, po. Dhe te operacion, ne te operacioni i lojrave të fatit. Ylli, te operacioni i lojrave të fatit është vrarë ortaku që ka pasur Ervis Martinaj dhe një kërësisht një nga njerëzit që kishe sponsorizuar fushatë në partitës e Ervis Doçi e ka pasur ai, është vrarë të komunë e Parisë. I shiti një muaj para se të blokoheshin dhe ai tha, ose më thelë, se ti e ke ditur këtë gjë. Një tani dikë të gjallë me ndonë tja po jo. Unë, sa po të thash, e kam thënë që në momentin e parë që kam dalë për këtë histori, që në momentin e parë, po, e kam thënë që kjo histori... Doktori që shpesh ka informacione, i policia mban një kufom trup me 6 sopa. Dhe thonë që kur është ai... A ju referua të dhenave që kanë qenë një portal që ka lidhje ose mban qëndrimi gjithmonë pro qeverisë, besoj ju. Portali qeverisë. Sepse nuk e kuptoj pse portali se se mbaj mandan se se ka ai. Albania Press, Albania Post se ka ai. Albania Post, Albania Post, Batone. i cili Albania Post është Batone. Nuk publikon. Është po lajme të këtij të kësaj Batoni ka botuar. Po të kësaj natyre, çuditërisht publikoi këtë lajm, nuk e di. Domthonë nuk e di nga e kanë marrë. Unë po isha prokuror për shumë për atë rast, nuk e thosha dot. Unë si gazetar mund të di shumë gjëra për këtë histori, mund të kem parë shumë gjëra, po ka një limit deri ku mund t'i them. Sepse është një thash është një histori shumë e rëndësishme. Qartë. Dhe ka vendosur çfarë do ndodhi për dekadën që vjen. Eliminimi
Për mua Elvis Martina është eliminuar, është rëmbyer pra, nga një grup. Pra, ju një pyetje që kisha unë. Nga një grup. Te pyetja që eliminimi Martina të shkon në sekond të shkon komplet balancë. Nga një grup personash të veshur me uniform të forcave speciale. Pra, ai është rëmbyer, po me një grup. Ata ishin të fortë, kishte ndonjë forcë. Kjo është gjë që presim ditët në vijim, po ai është rëmbyer nga një grup personash që kanë përdorur veshje armatike. E kanë prangosur. Dhe e kanë çarmatosur. Dhe automjete me fenelin të forcave speciale. Dhe prandaj ata kanë lëvizur lirisht nga aty ku e kanë marrë dhe deri aty ku për të fundit ka kontakt që i mund të ketë qenë. Po. Dhe çfarë ka ndodhur me këtë histori? Nga momenti që ka ndodhur kjo gjë. Dhe deri mos gaboj, deri datën 24 gusht, nuk kam dalë për të parë dhe kam kërkuar se që pse nuk reagon policia jo, prokuroria jo, kryeministri jo. Dhe po më shumë ish kryeministri i cili ka pasion, sepse kam pasionje, nuk mund ta fshehin dot. Kryeministri që është sot e ka patur komshin në Surrel, ka patur incident Garda Republikës me Martinën atje. Para shtëpisë kryeministrit. Momenti që kryeministri po dilte nga shtëpia, ka patur incident. Ka qenë komshia me biçikletë aty, me duke lëvizur me një grup personash dhe garda i ka kërkuar të mos kalojë aty. Dhe ai është konfliktuar me gardën. Regjia, pra, nuk kemi të bëjmë me një ngjarje të zakonshme. Fakti që kryeministri doli herën e parë dhe pastaj doli herën e dytë tha e kemi një përgjigje, por policia po pret dhe disa prova të tjera të japi një verdikt zyrtar. Ndërkohë ish kryeministri Berisha, i cili po ashtu e njeh dhe familjen e tij, foli qartë për të ndjerin Martinaj. Pra, foli, ai datë kuptoi qartë që Martinaj nuk jeton më dhe ata që kanë organizuar të punë kanë mbrojtje të pushtetit, kanë njohje me pushtetin, kanë lidhje me pushtetin që është sot. Unë mbaj mend që herën e parë që dola, nuk ishte përfolur akoma kjo pjesë e lojës së fatit, kam thënë që Vis Martini, në momentin që u arrestua, u mbyllën lojët e fatit, dhe dyshoi që tani do hapen lojët e fatit. Nuk ka zgjatur as 72 orë, kryeministri doli dhe tha, sa ju atë skenën, do hapen lojët e fatit, ndërkohë edhe gjatë këtyre 4 viteve që lojët e fatit kanë qenë të ndaluara në Shqipëri, dhe po të gjeni me to të arrestonin, njeriu që kontrollonte pjesën e Luanit të lojrat të fatit, dhe lojrat të fatit nuk ekzistojnë as qytet pa dinit policisë. Po. Pa dinit policisë nuk ekzistojnë. Ishte Martina. I kishte Ervis Martinaj. Duke filluar nga Shkodra e duke dalë deri në Korç. Sa përgjithësimi që vërshon që se ndalon policia nuk e kontrollonte. Ylli nuk ta sqarova këtë pjesën e kësaj. Pra kush e nxori nga loja Ervis Martinaj? Që të dilte nga loja Ervis Martinaj u bën një aleancë me disa grupe më të fuqishme kriminale që janë sot në Shqipëri. Dhe pak nga informacionet që kam, ata kanë dhe goxha lidhje dhe mbështetje dhe përfshirje dhe të strukturave të zbatimit të policisë konkretisht. Sepse Ervis Martina u kthye në armik publik. Ishte problem edhe për qeverinë, edhe për rivalët e vet, edhe për ortaktë e vet. Pra aty u bën të gjithë kundër. Me atë ndodhi fix ajo që ka ndodhur, sepse kam fresë nga që po vi nga Kolumbia, u krijuar një Los Pepes në Shqipëri. Dhe problemi është që kjo sindikat e krimit, që është krijuar mbas saj, sepse është një aleancë midis 6 grupe më të mëdha në Shqipëri, është do të jetë shumë problematike për vitin në vijim, sepse ata duke bashkëpunuar me strukturat e policisë për të eliminuar Ervis Martinaj, pa dashur, tashmë janë i kanë korruptuar. Është e njëjta gjë që na ndodhi ne mbas 2016-s. Kështu që pikërisht kjo ngjarje që ka ndodhur, prandaj ka për masa kaq të rënda, sigurisht nuk mund të dilte kollaj dhe po çikosh nga momenti që është eliminuar Ervis Martinaj, ka ndaluar një seri vrasësh po ndodhin në atë që i quajmë trekëndshi Bermudeve, Tiranë, Durrës, Fushkruj, pati sa atentate rresht. Policia ishte aty, ata aty e bënin prapë. Që s'kishte edhe sens logjik. Policia ishte aty. S'kishte për të shtatat i parë ata goditën tjetrin. Dhe fakti që ndaluan më njëherë do të thotë që ekuilibrat janë vendosur, ka një lloj marrëveshje dhe qetësimi të situatës që e cila është momentale, sepse ata janë si bursa e karburanteve që lëviz. Varet, kapet ngarkesa në Rotterdam, lëvizje ekuilibrat në Shqipëri. Prandaj ky është problemi tjetër i madh. Dhe fjali e fundit që do të shtoj te ky histori është un uroj që kryeministri ta mbaj fjalën dhe të japi shpejt një reagim dhe për familjen e tij dhe për njerëzit e tij, por edhe për opinionin publik të... sepse duke mos dhënë përgjigje dhe duke hedhur qëllimisht informacione kontradiktore, telenovel nuk e bëri media, e ka bërë vetë reagimi i agjencisë së më interesuar që ne të vazhdojmë diskutojmë për Ervis Martinaj kryeministri, sepse ndërkohë që ne
diskutojmë për këtë gjë, nuk po diskutojmë për vjedhjen e dënave, nuk po diskutojmë për incineratorët. Shiko, jam okay me ju. Unë e kuptoj që do të thotë që e kuptoj që kjo është një ngjarje e madhe në botën e krimit. Po ne nuk po diskutojmë për krimin. E di se çfarë studiohet në studio televizive? Nuk studiohet për krimin. Studiohet i hyri ngjyra makinës, e kuqe, e bardhë, e zezë, me kjo ishte. Ne i tan, kjo tregon. Pra nëse ne flasim kjo tregon nivelin ku ka arritur krimi në Shqipëri. Niveli i krimit në Shqipëri është i tillë që kur shteti nuk i lan dot e sapet me krimin, fut krimin. Po bashkëpunon me krimin. Atëre. E kupton çdo tot kjo?